Ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar lidhur me kërkesën e SPAK për arrestimin e ish zëvendës kryeministrit Arben Ametaj. Berisha një deklarat për media tha se Ametaj duhet të rrefejë se ku ishte kur Rama detyroi të firmoste. Tu thot shqiptarve që si a imponoi Edi Rama, ku ishte kur Rama i shkoi me avion për t'i imponuar firmosjen. Po nga ana tjetër, kur ligji mshirë për frikacaku nuk ka, se ligji nuk e njef mshirë. Lidhur me emërimin e Taulant Ballës si ministri i brendshëm, ish kryeministri me tonë të ashpra hodhi akuzat se si mund të bëhet një emërtim i tillë në një person që sipas tij është në hetim penal ndërkombëtar dhe kombëtar. Taulant Balla është politikani i akuzuar publikisht dhe me dokumenta zyrtare si deputet që ka të regjistruar mbi 50 udhëtime me pasaportën e tij diplomatike jashtë vendi për mburoj të dhërmtarisë së super trafikantit ndërkombëtar të drogës sipas drejtësisë italiane dhe njërit prej eksponentëve më kryesor të bandës mizore të lushnjës Edmond Begos. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri tha se nuk do të votojnë asnjë projekt ligj, por shqyrë këtu edhe marrëveshjet ndërkombëtare. Kjo tha se po bëhet me qëllimin e vetëm që sa më shpejt ta çojnë vendin e zgjedhje, ta largojmë një qeveri të paaftë që ka krijuar krizën, shpreh ai. Pas dështimit të mbledhjes së kryesisë, ai tha se PDK-ja kërkon shpërbërjen e kuvendit në mënyrë që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Ky kuvend jo funksional duhet të shpërbohet sa më parë. I kemi dhënë mundësinë edhe kryeministit ose ta shpërbojë kuvendin ose të jap dorëheqje dhe është koha që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Ai e ka quajtur marrëzi veprimet e qeverisë karshi ndërkombëtarve. PDK-ja kërkon shpërbërjen e këtij kuvendi dhe që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme, tha ai. Ai përmendi se vendi ynë është sankcionuar. Kryetari i Komitetit për Punë të Jashtme të Senatit Amerikan ka shkruar për përvjetorin e vrasjes së vëllezërve Bytyçit të ekzekutuar nga Serbia në vitin 99. Ai në Twitter ka shkruar se presidenti Vučić, atëherë kryeministër, premtoi drejtësi, por asnjë nuk u ndoq. 24 vjet më parë, vëllezërit dhe shtetasit amerikan Ylli Agron dhe Mehmet Bytyçi u ekzekutuan pamëshirshëm dhe me paraburgim serb. Presidenti Vučić, atëherë kryeministër, premtoi drejtësi, por asnjëherë nuk u ndoq. Serbia duhet të hetojë plotësisht dhe të mbajë përgjegjës ato që qëndrojnë pas këtyre krimeve të tmerrshme, ka shkruar ai në Twitter. Britania e Madhe vazhdon të mbetet e shqetësuar për situatën e veri të Kosovës. Se fundmi shqetësimin e tij e ka shprehur kryeministri Britanisë së Madhe Rishi Sunak. Deputetja britanike Alicia Kearns e pyeti kryeministrin Sunak sa do të ketë angazhim nga ai për zgjerim të mandatit të KFOR-it, në mënyrë që të merret dhe me kontrabandimin e armëve që po futen nga Serbia në Kosovë. Si kryeministra do të angazhoni tani që ne do t'i bashkohemi KFOR-it, ku do të shtoja se si Turqia ashtu dhe Kili janë anëtarë dhe do të konsideroni gjithashtu lobimin për një zgjerim të mandatit të KFOR-it në Kosovë. Në mënyrë që ato të përballen me çështje ilegale, pra armët që dërgohen nga Serbia në Kosovë, të cilat po financohen ilegalisht nga Beogradi dhe po armatosin milicitë në Kosovë, pyeti deputetja. Udhëhecit e NATO-s pritet të konfirmojnë në samitin e Vilnius se situata në Kosovë është serioze dhe se misioni i NATO-s KFOR është atje për të garantuar sigurinë të gjithë qytetarëve, përfshirë të pakicës serbe në veri. Thot Milan Nic, nga Këshilli Gjerman për marrëdhëniet me jashtë, duke folur në një intervistë për Radio Europa e Lirë, Nic tha se telashet do të ishin më të mëdha nëse NATO nuk do të ishte në Kosovë. Mendoj se Kosova është më afër një konflikti të hapur se sa Bosnia, dhe se një nivel ndryshe i konfliktit, sepse kemi sulme fizike ose konfortime në veri, keni struktura paralele, kemi shpërthime ku një incident i vogël mund të çojë në diçka më të madhe, theksoi eksperti. Duke u ndalur te Serbia, Nic u shpreh se presidenti i saj Aleksandar Vučić mund ta luajë edhe për kohë të gjatë lojën, edhe Perëndimi edhe Rusia. Serbia po luan me kartën e vendit neutral. Ajo fshi faktin se ka bashkëpunim mjaft intensiv me NATO në interes të përbashkët. Presidenti serb ka zotruar këtë lojë duke u sjellë si neutral, por në të njëjtën kohë duke forcuar marrëdhëniet me SBA-n dhe duke qenë mjaft i cënueshëm ndaj ndikimit rus. Mendoj se Vučić mund të luajë shumë gjatë këtë lojë, sepse nuk varet vetëm prej tij, por prej situatës globale. Hapësira e manovrës strategjike të Vučić është rritur dhe kjo është ajo që kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka nënvlerësuar, deklaroi Milan Nic.
Ministra Punëve të Jashtme Donika Gërvalla ka reaguar pas kritikave që mori rreth një fjalimi që ajo kishte në forumin e Dubrovnikut. Pas i tha se SBA-ja dhe NATO-ja me BE-n është një tigër prej letre, Gërvalla me anë të një statusi në Facebook është marrë me dy partitë më të mëdha opozitare në vend, PDK-n dhe LDK-n. Si gjatë qeverisjes, edhe tani në opozit janë pa plan, pa strategji, pa vizion, pa dignitet, opozita përveç se sulmeve personale të bazuara në thashëtheme dhe tituj bombastik, dhe të pasakt, asgjë nuk ofron ka shkruar Gërvalla. Në pyetje kyçe për sigurinë në Ballkan Perëndimor është, a është BE-ja ajo që mund të garantojë sigurinë dhe paqen në Evropë? Unë mendoj se ajo nuk është në gjendje dhe nuk ka kapacitet për të garantuar sigurinë. Arsyet janë të qarta, mungon vullneti politik, mos pajtimet brenda Bashkimit Evropian janë të mëdha, dhe sa i përket sigurisë, pa SBA-n dhe NATO-n, BE-ja është një tigër prej letre. BE-ja e di këtë dhe prandaj vazhdimisht lëshon pe. Në Shqipëri, informaliteti në tregun e punës është gati 50% dhe për shkak për këtë është norma e lartë e taksimit në pagat e ulta. Evidentoi një studim i fundit i Fondit Monetar Ndërkombëtar për taksat e punës në Ballkanin Perëndimor. FMN vëren se informaliteti është më i përhapur në Shqipëri se sa në Maqedoninë e Veriut apo Serbinë, me rreth 50% të njerëzve në marrëdhënie pune, kundrejt rreth 20% mesatarisht e raportuara për dy vendet e tjera. Në Shqipëri, Maqedoninë e Veriut dhe Serbi, një niveli tepërt i taksave në pagat e ulta është pengesa kryesore për formalizimin dhe gjithëpërfshirjen e punësimit, veçanërisht për gratë analizon fondi. Korrigjimi kësaj anomalie tatimore tek personat me pagat e ulta mund të arrihet para së gjithash nga reduktimin e kontributeve të sigurimit, duke zhvendosur pjesërisht financimin e pensioneve dhe programeve shëndetësore në bazat të tjera tatimore. Një reformë e tillë mund të perceptohet si reduktimi i përfitimeve për arkën e pensioneve, tani kur lidhja kontribut-përfitim është e dobët sidomos në Shqipëri, por një reformë e tillë do të mund të rriste formalizimin e vendeve të punës. Taksimi i punës në Ballkanin Perëndimor mund të zhvillohet në kontekstin e secilit vend sugjeron FMN, por taksimi i punës në Ballkanin Perëndimor përballet me sfida të dyfishta, të barazisë dhe efikasitetit, siç është raportuar kapaciteti i taksimit të punës është i ulët në raport me standarde ndërkombëtare. Kjo rrjedh nga projektivizimi i kufizuarit të jetimit, mbi të ardhurat dhe normat e larta dhe të sheshta të sigurimeve shoqërore. Ministrat e jashtme të Rusisë dhe Turqisë thuhet se kanë biseduar përmes telefonit të dielën një ditë pasi Ankaraja zemëroi Moskën duke dërguar 5 komandantë ukrainas në shtëpi me presidentin Volodymyr Zelensky, në atë që Rusia i quajë të shkeljet e një marrëveshje për shkëmbimin e të burgosurve. Ministria e jashtme ruse dhe turke thanë se Sergei Lavrov dhe Hakan Fidan diskutuan situatën ukrainase si dhe një marrëveshje për eksportin e grurit të detit të zi, që hoqi një bllokadë de facto ruse të portëve ukrainase vitin e kaluar. Moska ka kërcënuar se do të rrihet nga marrëveshja e eksportit të drithrave, kur ajo të rinovohet më 17 korrik, duke thënë se kërkesat për të lehtësuar shitjen e drithrave dhe plerave të saj nuk janë përmbushur. Presidenti i Turqisë Tayyip Erdogan tha të shtunën se po i bënte presion Rusisë që të zgjasë marrëveshjen, të ndërmjetësuar vitin e kaluar nga Ankaraja dhe Kombet e Bashkuara, me të paktën 3 muaj. Gazeta zviceriane Zeitung ka shkruar se Milorad Dodik kërcënon sërish separatizëm, por kësaj radhe planet e tij duhet të merren seriozisht, sepse Beogradi kërkon një lloj kompensimi për humbjen e Kosovës. Konflikti ndërmjet Serbisë dhe Kosovës po hyn në fazën e tij përfundimtare, shkruajn mediat zviceriane, dhe kriza në Bosnjë-Hercegovinë do t'i përshtatet edhe presidentit serb Aleksandar Vučić, pasi ai mund të parashitet edhe një herë si garantues i stabilitetit dhe ndoshta të shtyjë në kohë sërish njëjën e Kosovës. Autori i shkrimit më pas shpjegon se kjo ide konkretisht shpërbërja e Bosnjë-Hercegovinës është jashtëzakonisht e rrezikshme. Zbatimi i kësaj ideje do të çonte ndoshta në luftë, megjithatë është e qartë se eksperimentet dhe mendimet të tilla po gëzojnë edhe një herë një farë parimi të diplomatëve në Perëndim. Në fund të komentit, analisti i medias zviceriane thotë se nuk është Bosnjë e Cekovina në krizë për Dodiku. Ai duhet të sankcionohet personalisht. Një ndalim udhëtimi në BE dhe një hetim mbi situatën e tij financiare do të ishte një fillim i arsyeshëm. Edhe Vučić që duhet të bëhet e qartë, humbja e Kosovës nuk mund të kompensohet nga Bosnjë-Hercegovina. Nuk janë vetëm punonjësit nga Bangladeshi dhe India që përdorin Shqipërinë si vend trampolin për të shkuar drejt Evropës. Në sektor të shërbimit, veçanërisht në bare dhe restorante, problematika po shfaqet e mpret edhe me punonjësit aziatik, kryesisht punësimet nga Filipinët. Edhe punonjësit nga vendet aziatike po largohen ashtu siç ndodhi me punësimet nga Bangladeshi dhe India. Rendimenti i punonjësve të tjerë aziatik është më i mirë krahasuar me indianët, pavarësisht se kanë kosto më të lartë pagë, por edhe këto punonjës po e përdorin Shqipërinë si trampolin për rikje. Nga mungesa theksuar e fuqisë punëtore ka detyruar shumë biznetet e bareve dhe restoranteve të punsojnë punonjës nga Bangladeshi, India dhe vendet e tjera, aziatike. Nga bizneset e pytura, konstatohet se punonjësit nga India e shojnë vendin tonë vetëm për të qëndruar si të punësuar, por për kapërcim ndër shteteve të tjera. Gjithashtu rendimenti i punës së tyre nuk është i njëjtë me shqiptarët, pra punësimi i tyre është humbje kohë për biznesin. Kosto për punonjësit aziatik, ku kryesisht në bar dhe restorante janë punësuar nga Filipinët, është $400 paga minimale,
duke përfshirë fjetin dhe ushqimin për 10 orë punë ditë. Edhe për këtë vit, sektori bareve dhe shërbimeve në nisjet e sezonit turistik u gjenë sërish një mungesë për 15.000 punonjësish. Presidenti i Turqisë Erdogan zhvilloi një bisedë telefonike me presidentin Joe Biden, në të cilën u diskutua mbi kërkesat e Suedisë për antarësimin e NATO, njoftoi presidenca turke. Zoti Erdogan i tha presidentit Biden se Stockholmi ka ndërmarr hapa në drejtimin e duhur që Ankaraja të ratifikojë kërkesën për antarësimin e Aleancën Ushtarake, duke ju referuar një ligj kundër terrorizmit, por se hapat nuk kishin dhënë rezultate pasi mbështetjes së Partisë së Punëtorëve të Kurdistanit vazhdojnë të mbajnë demonstrata në Suedi. Udhëheqësit janë dakord të zhvillojnë një bisedë të veçantë gjatë takimit në Vilnius dhe të diskutojnë nimtësisht mbi mbardhënje dypalëshe dhe çështjet rajonale, njofton Ankaraja. Të njëjtën Suedia arriti të binte Turqinë që të mbështesë atë në rrugën drejt antarësimit të NATO. Gjatë një takimi në nivel të ministrëve të jashtëm, Ankaraja i kërkoi Stockholmit me shumë veprime në luftën kundër terrorizmit. Pas agresionit rus ndaj Ukrainës, Suedia dhe Finlanda aplikuan prantarësimin në NATO, duke braktisur politikat e kohës së luftës së ftohtë për mos angazhim ushtarak. Antarësimi në NATO duhet të miratohet nga të gjithë vendet e aleancës. Finlanda mori miratimin në muajin prill, ndërsa Turqia dhe Hungaria ende nuk kanë hapur dorë jeshile për Suedin. Kryetari i Aleancës Kosova e Re, Bexhet Pacolli, ka njoftuar se është nisur një tur në Afrikë dhe lindje në afërt. Pacolli ka thënë se do vizitoj 5 shtete për të kujtuar se Kosova qëndron ende e fortë. Kështu ka deklaruar ai përmes një postimi në Facebook. Unë po nisem në një turne në Afrikë dhe lindje në afërt. Do të vizitoj 5 shtete për të kujtuar se Kosova qëndron ende e fortë. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit SPA ka dorëzuar në kuvendin e Shqipërisë kërkesën për arrestimin e ish-ministrit të financave Erben Ahmetaj. Kërkesa mban datën 7 korrik 2023 dhe është firmosur nga kreu i SPAK, Altin Dumani. Gjithashtu kërkohet leja për të kontrolluar banesën e deputetit apo edhe për të kontrolluar tabulatet e tij telefonike. Që të ekzekutohet kjo kërkesë do duhet të jepet leja nga kuvendi, ndërsa pritet mbledhja e këshillit të mandateve, që të shërtohet kërkesa për heqjen e mandatit të deputetit dhe më pas të kalohet në seancë plenare. Nëse Ahmetaj nuk njofton heqjen dorë nga mandati, pas ligjvënësit janë imun dhe nuk mund të arrestohet pa leje në kuvendit. Më 22 qershor, Erben Ahmetaj u thirr për herë të parë në SPAK, u pyet për rreth 6 orë si personon hetim. Ahmetaj akuzohej për 3 akuza: korrupsion aktiv, pastrim parash dhe përfitime të palishme. Hetimi ndaj ish-zëvendës kryeministrit Erben Ahmetaj për çështjen e internatorëve tashmë është bashkuar me denoncimin e bërë ndaj tij për fshehje të ardhurave. Tashmë deputeti socialist akuzohet për plot 3 akuza që rëndojnë mbi të. Ish-presidenti amerikan Bill Clinton në fillim të korrikut ka qëndruar në Shqipëri. Clinton u prind me nderimet e larta shtetërore nga kryeministri Edi Rama, po ashtu mbajti një fjalim të cilën përmendi dhe Kosovën. Të dielën në një postim në Twitter, Clinton përmendi intervenimin e NATO-s si dhe strehimin e 500.000 refugjatëve nga Kosova nga Shqipëria gjatë vitit 1999. Gjatë konfliktit të Kosovës, Shqipëria ndihmoi njerëzimin të mbizotëronte, duke pranuar gati 500.000 refugjatë dhe duke shërbyer si një partner jetik në paqe. Javën e kaluar pata nderin të festoja lidhjet e miqësisë midis dy vendeve tona dhe të shija se çfarë është e mundur ku njerëzit përqafojnë demokracinë, ka shkruar Clinton. Bill Clinton ka shërbyer si president i SBA-ve nga viti 1993 deri në 2001-shin. Kryeparlamentari Glauco Njufsa thosë se shpejtësia e realizimit të premtimeve të lëvizjes vendendose ndoshta nuk është siç shpritur. Njufsa tha se të shtunën vendin ndodhet një beten të rëndësishme, e cila do përcaktojë se çfarë orientimi do të ketë shteti i Kosovës dhe se ajo duhet fitohet. Si mazhorancë kemi dalë nga aty me disa premtime para qytetarëve. Ndoshta shpejtësia e realizimit të atyre premtimeve nuk është siç shpritur. Mirë po mendoj që tani jemi në një betejë shumë të rëndësishme. Bashkë në këtë moment që po flasim, ajo betejë duhet fitohet. Kjo betejë me të vërtet ka shumë rëndësi për çfarë orientimi do të ketë shteti i Kosovës. Kjo është betejë për karakterin e shtetit, tha Konjusa. Të zbulosh Shqipërinë e cilësuar si perla më e fundit në aspektin turistik nuk është aq e thjeshtë. Vendi i mungon një platformë rifreskuar dhe interaktive mbi mënyrat e transportit publik, duke kthyer eksplorimin në sfidë. Nga përshtypjet e turistëve që kanë vizituar vendin këtë vit, dhe në krye të ankesave që ndron orientimi për transportin e mjetet, mungesa e stacioneve të dukshme të autobusëve, orare dhe çmimeve në kohë reale, si dhe coptimi i shumë informacioneve sjell që shumica të kalojnë orën të tëra në përblogje, duke kërkuar alternativa se si të shkojnë në një destinacion, dhe në shumicën e rasteve përfundojnë duke pyetur vendasit, pasi çdo hap që hedhin. E gjithë kjo ndodh në një kohë kur platforma si Google ofrojnë shërbimin falas mjaft që të dhënat të hidhen të sakta. Pjesa më e thjeshtë e udhëtimit që përmendet nga turistët është transporti nga aeroportit dhe të kryeqytetit. Alternativa e preferuar që është taksia, i çon në hotele rreth qendrës, në zonat me popularitet të mirë,
por edhe Airbnb, të cilat janë gjithashtu në zona mjaft të mira, ku gjithçka mund të arrish duke ecur, përveç taksivesh dhe linja autobusve, për të cilin informacioni në internet gjendet lehtë. Analisti amerikan Ivan Lastrander tregon se janë zbuluar rreth 15.000 llogari të re me serbë në Twitter, të lidhura me partinë Aleksandar Vučić. Sipas saj, këto llogari të re kanë lidhje me qeverinë e Serbisë dhe se promovojnë narrativa proruse. Zbulohet lista me gati 15.000 llogari të re me serbë në Twitter. Pjesa më interesante është se lista përmban edhe emra të vërtetë dhe informacione për çdo llogari të re, shkruan Strander, teksa dhe thekson. Se këto llogari janë të lidhura me partinë senesa të Vučićit, ato janë lehtësisht të zbulueshme dhe shërbejnë për qëllime të brendshme. Ajo gjithashtu kërkon që të mos nënversohet bashkëpunimi serb dhe rus në luftë informative. Asnjëherë mos e nënversoni bashkëpunimi serb dhe rus në luftë informative. Lufta konvencionale Serbisë mund të jetë e dobët, por departamenti i saj për operacione psikologjike ka një histori të gjatë për të qenë efektive dhe Rusia e di këtë, përfundon Strander. 15.000 llogari të re me serbë në Twitter, të lidhura me partinë e Vučićit që promovojnë narrativa proruse. Analisti Sadri Ramabaja ka dalë në mbrojtje të fjalëve të ministrës së jashtme të Kosovës Donika Gorvalla, e cila përdori shprehjen tigri prej letre për të përshkruar pazotësinë e Bashkimit Evropian. Sipas Ramabajës, BE-ja përveç është një tigër prej letre, synimi i vërtetë i saj është zhbërja e Kosovës. Por nëse mbështetja amerikane për Beogradin ka të bëjë me interesat eksplicite amerikane të ndërlidhura me luftën në Ukrainë, mbështetja BE-s është në funksion të revizionimit të historisë së fund shekullit të kaluar dhe përpjekjeve për ta zhbërë Republikën e Kosovës si entitet politik, deklaroi Ramabaja. Ai shkruan se mbështetja BE-s dhe para së gjithash mbështetja amerikane për Beogradin ka të bëjë më shumë me interesat gjeopolitik sesa me të drejtën dhe etikën e politikë. Tolerimi ndaj Serbisë flet për disponimin e një lagje të mirë të shteteve të BE-s që janë kundër Republikës së Kosovës dhe krejt në përputhje me Serbinë. Sipas Ramabajës, si BE-ja dhe SBA-ja ndajnë përgjegjësinë dhe fajin historik për lejimin e rrjedhjes së ngjarjeve në këtë drejtim, pasi po vazhdojnë të injorojnë në mënyrë të pandërgjegjshme interesat e paralajmërimit të Prishtinës. Ngjashëm si në rastin e Ukrainës edhe në Kosovë, Washingtoni duhet të marrë drejtim për të imponuar paqen në rajon. Natyrisht për të pretenduar që ta shpërblejë Serbinë me veriun në Kosovës, apo me ankesimin e mundshëm të Republikës Serbska e koncesioneve të tjera shtesë të Malit të Zi, ka shkruar në reagimin e tij profesor Ramabaja. Petar Petković, drejtori i të ashtuquajturës Zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë, ka reaguar ndaj Xhelal Zveçlës, ministri i punëve të brendshme në Kosovë, i cili të dielën ka deklaruar se nuk është kundër popullit serb, por kundër planeve shoviniste të Serbisë. Pas kësaj deklarate, Petković u tregua i ashpër duke i quajtur Zveçlën ekstremist. Ai ka eskaluar e mëtej duke i quajtur policinë e Kosovës në veri grup terrorist që sipas tij terrorizon serbët. Qëllimi vetëm i përpjekjeve obsesive të Zveçlës për të kriminalizuar serbët nga veriu i Kosovës është të justifikoj praninë e paligjshme të njësive të tij parapolicore në veri të Kosovës, ku ata terrorizojnë popullin serb ditë dhe natë. Deklaroi Petković, dhe duke folur për krimin, do të ishte më mirë që Zveçla, tha ai, të largohej nga vetja dhe nga akt akuzat që janë ngritur ndaj tij me vite, ka deklaruar Petković. Ministre e punëve të jashtme e Kosovës, Donika Gërvalla, tha se pa Shtetet e Bashkuara dhe NATO-n, Bashkimi Evropian është një tigër prej letre në aspektin e sigurisë, duke nxitur reagimet e të dërguarve amerikan dhe europian. Gjatë një fjalimi në kuadër të forumit të Dubrovnikut, ministra Gërvalla tha se çështja thelbësore për sigurinë në Ballkanin Perëndimor është nëse BE-ja mund të garantojë siguri dhe paqe në Europë. Përgjatë fjalimit të saj, ajo shtoi se Europa nuk ka asnjë histori suksesi në përpjekjet për të parandaluar luftrat. I dërguari amerikan Gabriel Escobar tha se ndryshe nga ministra Gërvalla, ai mendon se gjithçka pozitive që ka ndodhur në Ballkan ka qenë kombinimi i bashkëpunimit të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Analisti politik Agon Maliqi ka reaguar për shprehjen që krye diplomatia kosovare Donika Gërvalla ka përdorur ndaj Bashkimit Evropian, duke i quajtur BE-n një tigër prej letre që s'mund të ofroj siguri pa SBA-n. Maliqi thot se BE-ja mund të jetë një tigër prej letre, por pyet se ku ka ironi më të madhe që një kritik të tillë ta drejtojë një qeveri macesh dhe maçokësh, që sillen si tigra në kuristën e NATO-s.
Maliqi tha se një vetbesimi tillë është vetbesimi budallait dhe sipas tij tregon mungesën e plot të vetdijes për imazhin e vet të rënuar karshi perëndimit. Albin Kurti e ka kthyer këtë qeveri në parodi zbavitse për vëzhguesit mesatar të huaj dhe në cringe dhe tortur të pafund për këdo me dyfi e mend brenda vendit, ka shkruar Maliqi.